Një virtuos, një nga violinistët më të mirë që ka prodhuar vendi. Një talent i pa kontestuesh. Është fjala për festim Haxhi Kadriu. Por muaj më parë, ati i ndodhi diçka e dhimbshme. Një aksident të cilin nuk e kishte pritur atë ditë. Fillimisht Milot, festimi ka qenë atë ditë pikrisht me datën 31 janar, se pari ishte në prova në Filharmonitë të Kosovës me ndëgju pikrisht për temën të cilën e me duke folë që është mbajtë ora online me Maxim Vengerov, e cila ishte andra e madhe festimit që nga femiria e cili është rritë me muziken edhe me interpretimet e Maxim Vengerovit. Pas provave, ne si mësim dhënës festimi pikresht i violines, ka qenë në mësim në shkollën privatet muzikës Beethoveni, dhe pas përfundimit të mësimi duku këthy në banes, ka ndodhë aksidenti ku është godit nga një veturë. Në kalim të rrugës, i cilë ka qenë potuese në vijat të bardha pikresht atë dhe ku duhet, mirë po ndodhe e që ndodhe, ku është godit nga një veturë. Që shka pasaj ndodhi rrjedhimisht ku festimi ndaj këti aksidenti ka pësu një gjakdirdje në tru dhe një traumë të madhe dhe pasaj me njëherë falë stafit mirë edhe të përkushtun nga që ku këja u vendës në fjetje të dhundshme ashtu si që quajten edhe mjeket, do më thonë në gjendje koma, ku aty pikrisht ka qëndru rreth 10 ditë, 7 ditë ishte do të dhëtë në fjetje totale, kurse pas taj gradualisht fillaj edhe zhimi festimi që të shojmë edhe reagimin e ti. Gjatë kohës o ishte në koma, në drejtim të familjes, erdhi një rekomandim i veçantë nga një profesoresh. Gjithë shka që ka ndodhi pas taj është që profesoresha e festimit, profesoresha ndërruar Siana Badivuku, na propozoj që ajo kishtë ndëgju rastet e tila që përmes muzikës klasike mund të ketë reagim pozitiv. Dhe na propozoj që na me vendos të festimin ndëgjim muzikës klasike. Dhe ne pikrisht e vendosem ëndrën e ti, dhe thëtë Maxim Vengerovin, edhe aty filloj festimi, aty ishte në fazin e zgjimit, dhe më thonë nga koma dhe filloj me reagu. Vështë asë kontakti me ne si familje nuk e kishte të folur, a lëtë ishin qastet emocionale, a e dinte që është spital, po nuk e dinte shka pëndodhë rrëth në gjarës festimit, dhe gjëja par, kontakti par, ishte veprat të cilin a ishte duke përgatit për pjesën e dytë masterit që kishte me mbrojt në atë periudhë, kur edhe ndodhi aksidenti, dhe ajo që na befasoj dhe i ka trëndit me një fjallë ose i ka vendosë një gjendje shumë emocionali gjithë spitali nështë kur festimi filloj me interpretu kretë veprën figurativisht kuptohet. Nga fillimi notës e deri në fund të veprës nuk e kishtë haru asë edhe një moment apo asë një notë muzikore. Po befasu të dhe jështë? Gjithë, të gjithë. Besom ka qenë një moment shumë emocional ku aty me të vërtet të kuptum që jeta festimit është festimi edhe violina. Sot ky talent i muzikës dhe profesor i violinës po e merr veten nga dal por mirë. Qatë qëndrimit në spital, so ishte në fjetë apo në koma, kam të gjuar që nuk kuptohet që nuk mund të flisja. Pastaj pas gjimit, gradualisht, kontakti i parë ishte familja dhe nën tingujt e violinës të koncertit. Dhe sepse para aksidentit isha në prova dhe e dëgjuar violinistin Maxim Vengerov dhe pikërisht
atë unë fillova të dëgjoj në spital, në rekomandimet e profesoreshës, Siona Badivuku, dhe fillova të reagoj pozitiv përmes tingujve të violinistin Maxim Vengero. Festimi qysh është? Festimi është në gjendje të mirë shëndetësore. Fatmirësisht, gjithçka gjatë shërimit të tij ka shkuar në mënyrë graduale dhe në mënyrë shumë të saktë. Gjithçka është përmirësuar. Fatmirësisht, ju ka rikthyer edhe punës së tij në shkollën Teft Atashku, ku edhe punon si mësimdhënës i violinës. Kuptohet, nuk ka qenë lehtë, mirë po festimi është një karakter shumë i fortë edhe fal për krajës familjes që ka pas, pastaj edhe profesorve, edhe kjo që i bëri një surprizë për Sesha, si Hana, i ka ndihmu jashtëzakonisht shumë në ngritjen e festimit, edhe një herë, edhe në profesion, po edhe në jetën personale. Vibrato, i qino. Festimi e realizoj diçka shumë interesante. Po, një ëndër të tij faktikisht, siç e thekë edhe më herët Milot, festimi është rrit me muzikën e violinistit të mirënjohur Maxim Vengerov dhe nga ëndra që kishte atë ditë për me ndëgjuar në koncert që nuk e arriti, profesoresha i ka shpjeguar gjithë ngjarjen se si ka ndodhur dhe shpreh shumë garosi dhe vetë ka shpreh dëshirën të mbajë një orë online, e cila në vazhdim do të jetë edhe si masterclass i hapur në tutje, do të thotë vazhdon bashkëpunimi me Maxim Vengerov, sepse është ndarë shumë i kënaqur nga interpretimi i festimit, duke e parashiku në çka ka kalu, në aksidentin që ka kalu festimi dhe u bo një ëndër realitet që edhe vetë festimi nuk e dija do të kishte mendu që një ditë do të realizohet të mbante orë, sepse ëndra ati ka qenë vetëm me ndëgju të pak të Maxim Vengerove, e lemo të mbaj një orë online ashtu si që ndohet e atit në fakultetin e artëve. Si në televizor, e këshirë. Desja! Zëtë njësë.